Konflikti për një vend parkimi ishte shkaku i ekzekutimit me Kalashnikov të 33 vjeçarit Valter Fjerza nga fqinji i tij mbrëmjen e djeshme në fshatin Hot i Ri të Shkodrës. Ngjarja ndodhi rreth orës 22, ku fillimisht vëllai i viktimës, Kol Fjerza dhe autori Klodian Hilli, bashkë me 4 persona të tjerë, kanë debatuar për parkimin e një automjeti. Debati nisi në një lokal afër banesave të tyre me pretendimin e bllokimit të rrugës për shkak të parkimit të makinës. Pak pas këtij debati, drejt vendit të ngjarjes është afruar me automjet Valter Fjerza. Në këtë moment, sapo ka parë makinën, 24 vjeçari Klodian Hilli ka qelluar disa herë me Kalashnikov në drejtim të 33 vjeçarit, duke e lënë atë të vdekur në vend. Pas ngjarjes, autori i vrasjes dhe 4 të tjerët që e shoqëronin atë, Aleksandr Mhilli, Paulo Mhilli, Luciano Mhilli dhe Anton Dushaj, janë larguar me shpejtësi. Arratia për njërin prej tyre zgjati vetëm disa orë. 22 vjeçari Paulo Mhilli ra në pranga paraditën e së premtes pas rikthimit në shtëpinë e tij, ndërkohë që vijon kërkimi për 4 të tjerët. Në vendin e ngjarjes u gjet një pistolet që dyshohet të jetë 24 vjeçarit Klodian Mhilli dhe 3 gëzhoja.